Bora Zemani na tregon gjithçka në lidhjen e saj me Donald Veshajn. Bora Zemani dhe Donald Veshajn janë padyshim një nga çiftet më të dashura për publikun shqiptar, pasi e mbajtën lidhjen e tyre të fshehtë për shumë kohë. Një ditë ata vendosën ta pranonin publikisht para të gjithëve dashurinë e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bora ishte e ftuar në puntatën e parë të spektaklit të tyre dhe prej aty rrëfeu gjithçka që ne nuk ishim ditur për marrëdhënien e tyre. Kur të kam parë për herë të parë, e di ato kohë që Jonida Maliçi ishte e lidhur me njërin nga binjakët dhe mendova me vete, inshallah nuk është ky ai që është lidhur Jonida, tregoi Bora. Gjithashtu, teksa ishte e ftuar në një tjetër emision disa muaj më parë, moderatorja pranoi hapur se Donaldi është dashuria e saj më e madhe. A është Donaldi përputhja jote? Pra dashuria jetës tënde? U pyet Bora. Pa u menduar dy herë, moderatorja u përgjigj po, duke bërë një deklaratë shumë të fortë dashurie. Mirë po, këtë kohë Bora dhe Donaldi na kishin munguar sepse nuk i kemi parë më shpesh në shoqërinë e njëri tjetrit. Ndoshta angazhimet e shumta profesionale i kanë penguar që të ndajnë detaje nga lidhja tyre dhe me ndjekësit. Por sot ata janë rikthyer dhe ju kanë shkruar zemrat të gjithëve. Bora ka publikuar dy fotografi shumë të ëmbla, ku në njërën prej tyre shfaqet duke i shtrythur fytyrën Donaldit dhe më pas ai bën të njëjtën gjë me të. Edhe pse kanë qenë larg syrit të publikut këtë kohë, çifti duket se po jetojnë momente të bukura bashkë me njëri tjetrin. Thank you.